Falemnderit të gjithë që keni ardhur dasmë në time dhe të rrmaz. Po kërcen të prifë se kapilaja. Qa, po kërcen shë angun më të. Qa, falemnderit shumë që keni ardhur, me në respektu. Oke, oke, më së qenë ashtë shumë, se rrume shumë së rrëz. Të shi, le të flasë i kushe ka rrëvë. Kena i surprizë për ju, agjensia Babo Babo, do t'ju qoni një uthim all inclusive një muj në Bodrum, qifti Romeo Vedi me kalu aty mujnë e mjaltë. Të më than, a si uftim këshu që të shko dhe unë dhe Romeo vetëm? Qa, unë dhe Romeo të shko një vobë të hilë aty gjikos vetëm bashkë të ty. Jo, për qa e këshu, a lotë të këzimi, të më than, qa, je i sigur që a këshu, të më than. Oke, okay, të më than. Sa bukur na, sa që më ka borë me o mu, të me thonë që kjo është këshu që më ka borë këtë me pi kafet, me të metë për sa kur të shkojmë, të më bushin babi baci me koqifozë, më fali, fali, këshu shaka, shaka, më për shaka, se jam shumë shakatore, shumë bukur. Ta shi i po, thuja të lafë që ke për të thanë, edhe ta mëllën do me thanë këtë maskaratë, ma një qëtësi sa o gjo seriose. A don ti Heidi me marë për burë Romeon? Po, du të ashtë i me marë, ja, mora, po ku me e curë Romeon, të ashtë du me puth, ha? Okej, okay. Ja, të ashtë i për puth, ha? A të prisëm për të puth. Shumë bukur, të ashtë gojnë a Romeo! Sa bukurë na ka dalenusja, mashallah!